Sistemi më i ri implementuar së fundmi që nga 5 janari në drejtorinë e tatimeve, e-shërbime ose e-filling është pikërisht një nga çështjet më në fokus të këtij institucioni. Gjatë një interviste të dhënë këtë të premte nga përgjegjësi i sektorit shërbimeve në këtë drejtori, Dorian Demiri, mësojmë se ky sistem është ende në hapat e tij të parë. Subjektet nga natyre po mësojnë çdo procedurë dhe hap për përdorimin më efikas të këtij sistemi. Atëherë siç e kemi bërë me dije në ditët e kaluara është implementuar sistemi i ri tatimor, i cili normalisht është në fazën e tij të parë dhe nuk diskutohet janë ato vështirësitë e fillimit si për sa i përket mundësisë që ofrojmë ne njerëzve lidhur me ose tatim paguesi lidhur me aksesin në sistem, si dhe vështirësitë e ndryshme që kanë tatim paguesit për aksesimin e këtij sistemi. Aktualisht sistemi është shumë bashkëkohor dhe nuk ka mangësinë lidhur me ofrimin që u bën ai tatim paguesi lidhur me shërbimet që ofron. Vetëm problemi është duke qenë se sistemi po përdoret na të gjithë, si nga ana e tatim paguesve, si nga ana jonë që po bëjmë hedhin e të dhënave nga sistemi i vjetër. Sistemi i ri ka vetëm probleme në procesimin e dokumentave ose në procesimin e të dhënave që mundohet edhe tatim paguesit. Thjesht në këtë gjë. Pastaj për sa i përket pjesës të atyre të menus ose të shërbimeve që ofron sistemi shumë bashkëkohor dhe sistem që do jetë shumë praktik për të gjithë dhe shumë i aksesueshëm. Sistemi në vetvete synon shpejtësinë, transparencën, një mënyrë drejtpërdrejt për të përmbushur detyrimet ligjore të tatim paguesve. E gjitha kjo bëhet për një bashkëpunim të plot me drejtorinë e tatimeve, ku tatim paguesi dhe drejtoria e tatimeve vendosin uralise, komunikimi dhe bashkëveprimi. Kjo do të sjellë në vijim mjaft lehtësira.